Po ku dallon në këtë rast një njerëz që paguan sigurime shëndetësore dhe shoqërore dhe një njerëz që nuk paguan? Nëse të gjithë do të paguajmë në spital, do të ketë tarifa preferenciale, do të ketë tarifa më të ulta për ata që paguajnë dhe më të larta për ata që nuk paguajnë sigurime? Dhe është e lënë pa qartë dhe kjo, për mendimin tim, sepse këtu ka një kontingent i madh njerëz ose të gjithë punonjësit që janë në punë shtetit dhe punë private, plus edhe ata që kanë dalë në pension, kanë paguar vite me radhë siguracione shëndetësore. Sigurime shëndetësore ke fondi i sigurimit shëndetësor, dikur ka qenë Instituti i Sigurimit Shëndetësor dhe zakonisht është bazuar ky fond i sigurimit shëndetësor është bazuar ke parimi solidaritetit. Do të thonë që kur je ti shëndetshëm do paguash para për ato që pra ata që janë smur dhe kur smuresh ti do paguash. Tani vjen një moment që mosha tret del në pension edhe tani ndodhet para nëse dilemës që pse duhet paguaj? Në kohë që kam paguar për 20 vjet rresh ose për 50 vjet rresh ose për 30 vjet. Pse mendoni se do të na çojë drejt pagesave autonomia? Është e mirë përcaktuar që nuk është se spitalet do të jenë edhe pse do të kenë një autonomi financiare apo menaxheriale, do të ketë sigurisht një board me 5 antar që do ta kontrollojë dhe do ta monitorojë dhe nuk besoj se ne do të jemi aq të ekspozuar përkundrejt këtyre pagesave. Unë mendoj që me fjalë rregulli do të jetë ky që personat që do shtrohen në spitalet publike, me fjalë që janë spitale rajonale dhe terciare, përveç atyre që ju tha dhe përpara që për shkak të spitaleve publike rajonale i sjellin tek QSOT ato të smurtë të tyre, është problemi kryesor tek pagesa. Për shembull, të gjithë personat që kanë siguracion shëndetësor kanë një kartë shëndeti. Kanë një kartë shëndeti, e cila nuk është e aktivizuar. Edhe duke mos janë aktivizuar ne kur shkojmë në spital, që shtrohemi në spital, do pa me fjalë ata bëjnë çmos shumë veta ose mjek ose infermier ose që ose e ta shtyn ditën e shtrimit që ose janë ata pacientë. Profesorët edhe sot e kemi, pra edhe sot ne paguajmë sigurime, edhe sot ne shkojmë në spital për të ushtruar, nuk paguajmë asnjë tarifë. Momentin që jemi kontingent pacient për të ushtruar, për të marrë shërbim spitalor, ne sot e marrim përkundrejt zero lekëve. Pse do të na ndryshoj? Pse mendoni se do të ndryshoj, çfarë do ndodhi? Sepse nuk ka kontroll për atë që është shkruar aty. Nuk është ka kontroll, sepse ndodh kjo gjë që për shembull një pacient që ka me datë 20 për të shtruar, ta zem, 20 shkurt. Ata ja shtyn. Edhe kjo tani, ose ka nevoj për të shtruar edhe më përpara, do të paguaj që të vijë aty. E dyta, do të ketë, ka probleme që në qofse ata do të kishin kartën e shëndetit, ata nuk do të pagoni fare. Edhe kur të ishte, edhe si kur të shtuje data, edhe si kur të rinde data. Edhe e treta, këto pacient do të në rrath të parë që mikimi që të bëhet në spital, sepse ne po e shohim tani, pavarësisht se po bëhet ligji me autonominë, në spital ka shumë mangësi dhe kjo vjen mangësit nga mungesa e menaxhimit të kontrollit dhe të etik. Të kontrollit të punës së mjekëve dhe të infermierëve dhe të kontrollit etik të komunikimit me tyre. Edhe kjo ndodh nga shkaku sepse kontrolli i disiplinës ndodh sepse ai nuk tjep, i thotë nuk ka ilaçe, nuk ka këtë medikament, çka blie. Ose do bësh analizë. Kjo ndodh sot. Sot.